Krye negociatori i Shqipërisë për integrimin, ambasadori Zef Mazi, tha sot para Komisionit Kombëtar të Integrimit se së shpejti pritet një vlerësim tjetër i Komisionit Evropian dhe konferenca e parë ndërqeveritare Shqipëri-BE synohet të mbahet në qershor. Ai theksoi se në dhjetor komisioneri i zgjerimit Oliver Vareli tha se Shqipëria i ka plotësuar të gjitha kushtet dhe është fakt se tani topi është në fushën e Bashkimit Evropian. Duhet vejojmë përpjekjet me të gjitha forcat, me të gjitha mundësitë dhe me të gjitha kanalet në dispozicion të këtij këshilli, që të zbatojmë vendimin e tij të marsit të vitit 2020 me dy hapa tërësisht praktik: miratimi i kornizës negociuese për Shqipërinë dhe miratimi i datës për mbajtjen e konferencës parë ndërqeveritare BE Shqipëri. Reforma gjyqësore dhe ajo zgjedhore janë në qendër të vëmendjes së opinionit shqiptar dhe atij ndërkombëtar për drejtësi dhe zgjedhjet besueshme, dhe të dyja reformat sipas tij kanë përparuar dukshëm si kushte për hapjen e negociatave. Marrëveshja e 5 qershorit, qeveri opozitë për reformën zgjedhore përmbushi një tjetër kërkesë, ndërsa emërimet e tjera në institucionet e reja të drejtësisë përmbushin edhe kërkesa të tjera për negociatat. Është tepër e rëndësishme që të ndiqen përpingërisht të gjitha rekomandimet e Komisionit Evropian, të zbatohen të gjitha kërkesat që vijnë nga Këshilli, të vazhdohet qasja politike pozitive, proaktive dhe gjithë përfshirëse e Shqipërisë në raport me rajonin, të vazhdohet linjëzimi i plot dhe sjellja evropiane në politikën e jashtme dhe sigurisë për çështjet madhore që reflektojnë vlerat dhe interesat tonë të përbashkët. Ngjarjet e vështira të vitit të kaluar ndikuan ndjeshëm në ecurinë e procesit zgjerimit të Bashkimit Evropian, që Shqipëria priste si vend kandidat. Pranimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian shënon një nga ngjarjet më të mëdha qysh pas luftës dytë botërore, dhe për të arritur këtë, tha ambasadori Mazi, duhet të punojnë në mënyrë harmonike së bashku të gjithë faktorët përgjegjës. Objektivi ynë është të jemi sa më rezultativ, të bëjmë progres pa u ndalur në rrugën e integrimit evropian. Kjo nuk kupton konsensus dhe komunikim të brendshëm konstruktiv mes të gjitha palëve të përfshira në këtë proces. Me lejoni të shënoj se në BE nuk integrohen partitë politike, por vendi në BE integrohet Shqipëria. Unë besoj në rolin e këtij forumi për të mundur pikrisht këtë, që të flasim me një zë, që të flasim me vepra pro avancimit tonë në rrugën e integrimit në BE. Konferenca e parë ndërqeveritare për integrimin u shty dhe një datë afërt pritet të zyrtarizojë hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut nga Bashkimi Evropian, pas vlerësimeve pozitive që u dhanë nga Komisioni Evropian mbi ecurinë e dyja vendeve. Krye negociatori Mazi u pyet sot për ecurinë e reformës zgjedhore, reformimin e sistemit të drejtësisë dhe goditjen e kriminalitetit dhe korrupsionit si kushte për hapjen e negociatave me një konferencë të përbashkët ndërqeveritare Shqipëri-BE. Lufta kundër korrupsionit vazhdoi të forcohet. Është shënuar progres në vijimësi, duke konsoliduar koordinimin operacional dhe kapacitetet monitoruese. Rezultatet prekshme u arritën në luftën kundër krimit organizuar, përfshirë përmes bashkëpunimit me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe përmes zbatimit të planit të veprimit për të adresuar rekomandimet e FATF. U përmbush kështu edhe kjo kërkesë për mbajtjen e konferencës parë ndërqeveritare. Mbi 95% e qytetarëve mbështesin proceset integruese të vendit dhe shumica e tyre janë të bindur se ato do të jenë në dobi të vendit në radhë të parë. Diplomatët evropian besojnë se pas plotësimeve në gjykatën kushtetuese dhe institucionet të tjera gjyqësore, Shqipëria ka kaluar një nga reformat më të vështira, ndaj Bashkimi Evropian në muajt e ardhshëm do të japë një përgjigje pozitive dhe gjatë presidencës portugeze të këtij 6-mujori pritet përparimi drejt nisjes negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.